ta dija, kisha mësu, kisha mësu, dhe isha bërë sot, dhe isha bërë sot, ministë dhe isha bërë, kotë, bëj burgën e kotë. E qartë, pëlqen muzika të jo? Pëlqen, Allah, ka në fjetë. Se varet që lande ke bërë në burgë, frandaj se pëlqen burgu. Që lande, Allah? Se mund kesh bërë lande në pastrusit në burgë dhe se përbalon dhut. A varë se, po vjen zishë, herdi zishë. Do këndoj, unë, bëjiko ta që lebra, unë të këndoj, do bërë mërë me muzikë për kokë tënde. Hes, herdi zishë! Përshëndetje? Ja, ku e kini tavolinën mësuse? Pa, përshëndetje, ullun i aty. Hajde, zini vëndet. Unë jam mësuesja juaj e muzikës edhe jam nga Blora. O, nga Vlora... Vlonjate! Vlonjate, po s'kaf, ketime! Po, te, kejo tetime! Kam! Po, s'ka për kohë të ndoj, e për kemë për pasion këtë punë ty! Sa s'kafi ketim, syshe? Kam një s'kaf, ja, kaq të vogël, ja kam dhuruar vajzës për ditë lindje. Kam edhe një hotel, do më thonë, fotografi me hotel, që kam dalë me burri në plazh. O, që më suse, për që këtë sopë sopë? Ullu aty. Ullu. Qëfa në zëmësish? I sa vjetë ke ngellu në klasë? Asë një! Po, tu ke ardhë që për takime prindër? Unë sa më përqiju në klasë për takime prindër? Jo, zishë! Unë jam klasë parë dhe kam për herë të parë! Ha, ta futa! Ha, ha, ha! Do me thënë ti do bësh mësi muzike me mua? Po, sigurisht! Me këtë zënë kështu, soprano! Ti e gati që të të qojte kori grave. Uake kori grave për koktënde, kuran, atje. Ja fute, bravo për koktime. Ja fute. Po ti... Unë... Ti se... Tani u kujtova. Qëpun ke me këtë të futurë, mëse ke frikë, se ti edhe kapo kaplani, kështu kam dëgjuar fjalë të mira për ty. Edhe... Që je i fartë, të më thënë. Po, Gjarë, do bëjmë muzik në Apollandën e të futurit, se s'pe kuptojnë të shi se... E qarë pasaj se jam kapo kaplani, unë ti nga Vlora, nga e more veshu që këj kapo kaplani, he? 10 vjetë në Korçë. Jo me. Me njëri. Jo me. 10 vjetë me njëri në Korçë dhe më fletë Blonjaqke, se mësuar që Korçaqe? E mësova unë atë të flasë Blonjaqke. O, pas ka qenë alamet bure, e cestuat. Nuk ma ndryshoj do të se e kam shumë të fort, po këndimin e këndoj, fix, dhe më thënë korçarqen e kam e qaj. Jo me, e qaj për topi. A njërë këndon, a njërë korçarqe ti se është vështirë. Së të mbushet mëndje, mo? Ja! Dijon, ke pasysh ajo që mëndur është nga Vlora një që mëndur që këndon, ja, ke, nge, ja, ke, nge. Po, urejla, për këptim, ajo, si, ha? Ta një unë, me që kam jetuar në korç, cako, dhe ashtu me atë njërin, po. E kemba kembes mos më hajde me, se nuk do dali gje, se nuk do dali gje. Ua, fix për koptime! Sa mendje ke ngëruar sot e dje, po nesër nuk më ke, se ti ja ke me nge. Ja ke nge në, ja ke nge në. Ua, ja ke nge në, fix për koptime, korçarqe. Sa po për koptime! Tani, tani, ta përmledhim vetëm kujdes në ato pushtima se në lave. Ta përmledhim... Aha. Të mërshme. Ullu tani se kemi, do fillojnë vokalicat. Ullu. E, mos në ushtrodhu të utile. Qarë, pari veshte, nga vokalicat, nëmë një gram muat, ashtë i të taloj për njëri sa për cjerë s'ka. Qa? Do me dhe nga pentagrami nuk marim veshë, që të kemi qenë që të veshë, do imi në klasë të parë. Qa, ku atimi qa vokalicat? Ullu aty, ullu se ti themun. Ullu, vokalicat janë ngrofja zërit. Filoj me ty të parin se më dukesh më jurë, se kjo me ty. I e hekri. Filojmë. 1, 2, 3. Es! Ma, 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 ma. Mos brasha në mami dinë me. O, vashti me si që nga mami me këngët imo. Më dëgjo, ju jeni komplet out. Hullo, hullo aty, se me mua s'ka përbërë. Mërë vesh. Bëmë ndjenë. Ta ullë pak më poshtë, se mu se dojnë qik më poshtë. Ullë qik më poshtë, ullë. Ullë me su se ullë poshtë, poshtë, ashu. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Dobë,
ka? Po që ke këte mo se na qori gjoksi mo, që ke këte mo, që qarë thua mo. Mo, mo! E të mërshme, ma hoqë e qatë të kokës. Kojnë një la? Kushtë kojnë? Kërë ardi policia për koktime. Po për e onë, për e onë një. Po më më bërë si policiti se se dhe në në shastise. Po zhisho, zhisho. Gjeron një tingu tjetër. Ja të rëgova, ja të rëgova unë. A i është tipi vokalicës po ullës të smerve. Se e beni mirë kyme. A i është e fix. Unë pjesë këta mirë e beni. Jo, beni njërë. Jo, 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 më ambël. Ullu tani, ullu tani se me ty e kemi pak më ndryshe. Po si? Dhe që vëmëndjen të të zysha? Uatë këngë për të qeshru, që lëndë, se dhash këngë. Vëmëndjen të të zysha të lutëm se... Se si kemi punët mirë bashkë. Po si? A mos më shko ashtu si me presion mua. Dëgjo këtu. Ta ul pak më poshtë. Po të vetëm poshtë rriti më. Po varet, e këpton, një lart, një poshtë, se kështu është kjo punë. Ti shkon punën ardhë poshtë. Çfarë çfarë zeri jam që më ulçu poshtë. Ti je bariton, je bariton, prandaj dhe unë do t'jap diçka më poshtë. Çfarë thua ti baritonën me bardo me lemonë kokainoton më? Çfarë thua ti? Bariton tot. Lemra për koktande. Kush më solli mua këtu nuk e di. Ulu aty, gjo tani. Ki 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 ki. Jepi tani se do ngjesh. Lena rat për kokën dhe çfarë do këndojun? Himnin e këndezve do këndojun, çish gjyn. Himni pulave vezë do vëjë këtu ki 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 thotë. Po ush në burg nuk kalon, nuk të kaloj me mua. E ke të mbyllur muhabetin ti mund të jesh kapo. Ti mund të jesh kapo, po un jam të thash nga jam, edhe nuk pyes. Kështu që ulu, o do këndosh, o do futesh prapë në burg. Se nuk kalon, me mua se kalon lëndër. Vjen keq. Po qarë thua me ju s'futet në burg lullu bashën, këndovi imni të merovi shqiptarët? Edha i tirama tre ditë pushim, tha për të tërë institucionet, unë i dhe vlamurin gjysëm shtise kur këndovi lullu, ti më thua të këndoju, ta shqita fusë në burg, lem ratë për kokë të ndë, qarë do këndoju? Të kërojë këndë! Ndimoje pak të lutem se kë ma është i trurin. Këndo ty. Ma është i trurin. Zyshe kam i kënë korçare, po me presion, me këshu horror korçaj. Normala, normal, normal. Këngë patriotike, korçare. Ja, s'ka mundësi, nuk ka mundësi. Ja, të këndoj të shi. Kujtese, se është merë farë. Do marësi kënë të pres mullën, jo gjitha, jo gjitha. Se për ndryshe do pres dorën, jo gjitha, jo gjitha. Kërë kërëtare që prejtë dorën vetë. Mos ja vere me suse, mos ja vere se ky nuk e di që është dashuria. Së kërë njënë dashurime, ku di këtë që prite njërat për dashurin? Unë i presë të tëra, vetëm një gjë, jo, për dashurinë. Po e njërë ka parë femër në skurish edhe atë ka poster në qeni. Asë jësë ka ujë, këmë të gjithë. Të mërshme, e rëndë shumë. E rëndë, e qarë e rëndë, do këndojë. Dëgjo, dëgjo të të mësoju një këngë është këshu me flet-flet. është me flet, e kupton? Po me flet, o shu që në dhe një këngë me flet, e është. Po ti që je i fort, duhet të këndosh, të se ata që janë të fort e këndojnë këtë. A më pret, a më pret, a fustani i flet, a flet, Unë të këndoj këtë këngë? Një fustan! Nuk ka ndonjë gjë, nuk ka ndonjë gjë. A i që ndjet i fort bërnda vete se këndon edhe fustanin. Qarë thua ati me të këndoj në këngë me fustanin, qapleve gojnë ka shna të merove, ua, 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 që u vera unë në mërë. Po qarë thua ati po unë... Unë... Ka vrar njërës, moj, ka vrar njërës, unë të këndoj me. Qarë thua ti? Në raft të par njërë prit. Sa më shumë të hapësh gojën, në këtë profesion, aq me e mirje. Jo, me, po që dhe u t'i me këshunë? E dyta, edhe korçar dhe i forti. Ku po shka unë kjo po, nuk e di asini, nuk e di asun, nuk e di, u pu pu. Ua, sa bukur e ke kënduar, ua, sa më përqen ajo, e që imba notu këtu, ku po shka unë kjo po, nuk e, ua, sa bukur. Po kjo është këngëme, kjo është këngëme. Kjo këngë, e të mërshme është.
Kjo si këngë papi me ka lezet, me përbëtëm të këngë të gjërë. Kjo këngë papi? Kjo si vetë, atjetë 5.000 euro edhe pasa i kjo, ashtë një këngë të gjërë. S'ke vesë përbëtëm të gjërë, unë njerë kam kënduar në burgë, po të them, njerë. Aha. Për njerë në dha presidenti amnistin Alirovit të tërve. Me që u të meruan. S'ke vesë përbëtëm të gjërës. Presidenti mund të këdhen amnisti, por këtu, në klasën time, e japun veton. Dhe ti nuk besoj që ke vesh muzike. Do më thë nuk ke vesh fare. A i po, a i është mirë, mirë. Unë s'ka vesh. Ti s'ke vesh. I ke kura në makina urgent, se unë dëgjoj dhe mi unë e vrim të alesë. Qa për dhe? I këtë makina me një kuti zërë, që të duash atje, tu do të avërdetoj unë të mësuse, se qarë vesh i kam unë. Se veshët janë të... Vesh muzikor, flasë. Moj veshët janë të ndarë, moj po të them. Veshët janë të ndarë. Ku je? Filo e kuran, dëgjoj tash. Glock 17. Kjo është Beretta italiane da lojë bashkulli për mire. Lere e për koptime. Zastava. Bravo! O, zoti malë, qëfar... Qëfar në zëndësë? Qo, qo, qo! Biçak Burgu. Si ke mishi, po e mfre 20 cm e gjatë, 4 cm e gjerë. Një sekund, një sekund, një sekund, një sekund, një sekund, një sekund, një sekund. Më prefja pak në do. Po më pre thikën e gjitha, ja qarë. Bravo, ima! Kam vesh, apo s'kam vesh? E të mershme, kjo është fix, ku pa shkon kjo bot? Tashi, kaloj, apo s'kaloj? Nuk e di, për mua nuk kalon, varet që farë të njerëzit. Kaloj!